përshëndetje në zonës së dashur. Po takohemi sërish për lëndën e biologjisë së klasës së 7. Unë jam Fjolla Murati, mësimdhënëse e biologjisë, dhe njësia për sot është dëmtimet dhe sëmundjet e sistemit nervor, të cilat mund të jenë me pasoja të rënda për organizmin ton. Pra sot do të mësojmë për dëmtimet dhe sëmundjet e sistemit nervor. Dëmtimet dhe sëmundjet e sistemit nervor mund të jenë të ndryshme, që shpesh mund të përfundojnë me pasoja të rënda për shëndetin, të cilat fatkeqësisht mund të jenë edhe vdekjeprurëse. Ndërsa problemet më të shpeshta të cilat lidhen me sistemin nervor janë, si dhimbjet e kokës, tronditjet, alivanosja, dëmtimi palcës kurrizore, epilepsia, migrena, skleroza e shumëfisht dhe meningjiti. Pra, për secilën nga këto sëmundje dhe dëmtime do të mësojmë në vazhdim. Fillojmë me dhimbjen e kokës. Dhimbja e kokës shkaktohet kryesisht nga stresi, nga infeksionet e sinusve, nga shtypja e lartë e gjakut, nga ankthje të tjera. Mirë po, ajo mund të shfaqet edhe në disa raste të rralla edhe nga ndonjë sëmundje e rëndë. Gjithashtu, dhimbjet e kokës mund të shkaktohen nga muskujt e tensionuar të qafës. Muskujt e tensionuar shpesh vinë si rezultat i qëndrimit ullur në pozitën e gabuar. Pastaj, dhimbjet e kokës mund të shfaqen edhe nëse keni dioptrinë e gabuar të syzeve. Pra muskujt e syrit lodhen tepër dhe në këtë mënyrë pra shkakton dhimbje koke në pjesën ballore. Pra është e zakonshme që lodhja dhe mungesa e gjumit të shkaktojnë dhimbje koke të përkohshme. Mirë po nëse dhimbja vazhdon, është i domosdoshëm kontrolli mjekësor. Pushimi dhe gjumi pas një dite të lashme nga puna është thelbësore për shëndetin tonë. Në vazhdim do të mësojmë për tronditjet. Goditjet e dhunshme të kafkës mund të shkaktojnë tronditje të trurit, gjë që shkakton edhe humbjen e vetëdijes. Ndërsa pas kthimit të vetëdijes i lënduari ankohet për dhimbje, për marramendje dhe për ndjeshmëri. Dhe në aksidente të rënda truri mund të pësojë edhe dëme të përhershme. Gjithashtu duhet ta mbani në mend se të gjithë personat që përjetojnë lëndime të trurit duhet të kërkojnë ndihmë mjekësore. Në vazhdim do të mësojmë për alivanosjen. Me alivanosjen nënkuptojmë humbjen e vetëdijes për një periudhë të shkurtër kohore. Dhe kjo ndodh zakonisht kur qelizat e trurit nuk furnizohen sa duhen me oksigjen. Për shembull kur kemi shtypje të ulët të gjakut ose nëse kemi ndonjë gjakderdhje të rëndë. I alivanosuri mund të bie në tokë, në dyshemi, pra ashtu siç po e vëreni edhe në fotografitë paraqitura në ekran. Ndërsa kur trupi është i shtrirë, rrjedhja e gjakut rritet në tru dhe qelizat e trurit marrin më shumë oksigjen dhe prandaj pra shpejt ju kthehet vetdia personave të alivanosur. Dhe si duhet vepruar nëse ndodhemi në ndonjë rast ku i bjen të fikët apo alivanosë dikush? Në këtë rast pra mund të ndihmojmë personin që ka alivanosje. Në këtë rast mirë po ne nuk duhet të ngritim personin e sëmurë, ai duhet të qëndrojë i shtrirë siç po e shihni në figurë. Mundësisht krahët dhe këmbët duhet të ngritin në pozicion sa më të lartë që të jetë e mundur, në mënyrë që gjaku nga gjymtyrët të shkojë në tru. Dhe po ashtu personi i sëmur duhet të pushojë. Tani kemi dëmtimin e palcës kurrizore. Dëmtimi i rënd i palcës mund të ndodhë në ndonjë aksident, e cila mund të çojë deri në paralizë. Dhe pas dëmtimit të palcës kurrizore, bartja impulseve nervore nga trurit e muskujt dhe receptorët ndërpritet. Kështu, pacientët nuk ndjejnë krahët dhe këmbët dhe nuk mund t'i lëvizin ato. Po ashtu kemi edhe paralizën trunore, e cila shkaktohet nga dëmtimi i indit nervor të trurit. Të sëmurët kanë vështirësinë të folur në ngrënje dhe në lëvizje. Dëmtimi i indit nervor të trurit mund të ndodhë edhe gjatë lindjes, nëse fetusi dhe nëna kanë grupe të ndryshme të grupit RH të gjakut, pra të rezus faktorit. Si dhe mund të ndodhin dëmtimi indit, mund të ndodh edhe gjatë lëndimeve të ndryshme të trurit, apo gjatë një gjakderdhjes në tru e cila mund të shkaktohet nga tensioni i lartë të gjakut, e të tjera. Në vazhdim kemi epilepsin. Epilepsia shkaktohet për shkak të pengesave të përkohshme në bartjen e impulseve nervore në tru. Të sëmurët që vuajn nga komplikime të cilat zakonisht përcillen me dhimbje dhe humbje të ndjenjave. Ashtu siç po e shihni në figurë, pra gjendja e një individi të tillë duket dramatike, mirë po në këtë rast nuk është në rrezik për jetë.
Sulmet epileptike kalojnë vetë pas një minute. Si dhe ka dhe ilaqe që e bëjnë të mundur që shumica njerëzve me epilepsi të jetojnë një jetë krejtësisht normale. Në figurën e paraqitur në ekran, kemi paraqitur se si duhet ndihmuar një të prekurin nga epilepsia. Pra, fillimisht duhet të ulemi në gjunjë afër të sëmurit dhe duhet ja përkulim krahun duke ja ngritur bryrin lart. Pastaj me kujdes vërja dorën tjetër poshtë faqes. Dhe me dorën tënde të lirë tërheqja gjurin drejt teje, duke e kthyer ngadalë anash të sëmurin. Pastaj duhet ja lëvizim gjurin para asa të jetë rahat në dyshemi. Si dhe në fund duhet ja ngritni pak kokën lart që të marr frymë lirshëm. Pra kjo është ndihma e parë e cila duhet ofruar një personi i cili ka krizë epileptike. Në vazhdim e kemi migrenën. Migrena është një formë e rëndë e dhimbjes së kokës, e cila llogaritet të jetë për shkak të ndryshimeve në rrjedhën e gjakut në tru. Dhimbjet mund të zgjasin deri në disa ditë dhe janë të shoqëruara me përzierje dhe të vjedhura. Dhimbjet pra mund të nxiten nga stresi dhe nga disa ushqime. Gjithashtu mendohet se edhe hormonet e gjinisë femrore mund të kenë gjithashtu një efekt, prandaj migrena është më e zakonshme tek femrat se sa tek meshkujt. Dhe në fund do të mësojmë edhe për sklerozën e shumëfisht dhe për meningjitin. Skleroza e shumëfisht është një sëmundje e pashërueshme që shkaktohet nga dëmtimi i mielinës rreth fijeve të qelizave nervore. Dhe kjo çon në dëmtimin e fijeve nervore, me çrast pra impulset elektrike mund të bllokohen tërësisht ose nervat në mes vete mund të krijojnë një qark të shkurtër duke prodhuar impulse jo normale. Dhe kështu pra nuk mund të kontrollohen muskujt dhe mund të vijë deri tek paralizimi i tyre. Edhe pse shkaktari i vërtet nuk dihet, mendohet se sistemi imun dhe infeksionet virale mund të jenë faktor nxitës të kësaj sëmundje kronike. Pastaj kemi sëmundjen e meningjitit, e cila është një inflamacion i membranave të trurit dhe të palcës kurrizore, të shkaktuara nga bakteriet ose viruset. Të sëmurët kanë dhimbje koke, kanë të vjella dhe shtangime tipike në qafë. Është shumë e rëndësishme që të sëmurët pra të marrin kujdes mjekësor, sepse nëse kjo sëmundje nuk trajtohet, kjo mund të çojë deri në vdekje ose të lërë pasoja të rënda për personin. Pra, pasojat të rënda mund të jenë të tilla si verbërimi, shurdhimi e të tjera. Në fundzën së dashur, duhet të keni shumë kujdes nga ekspozimi ndaj zhurmës, nga shikimi në televizor për orë të tëra, nga alkoholi, duhani dhe drogat, sepse të gjitha këto e dëmtojnë sistemin nervor. Dhe në fund, si zakonisht, e kemi përmbledhjen e njësisë mësimore. Dhe ne gjatë kësaj njësie mësimore mësuam se dëmtimet të sëmundjet e sistemit nervor mund të jenë të ndryshme, të cilat fatkeqësisht pra shumë shpesh përfundojnë me pasoja të rënda për shëndetin dhe mund të jenë edhe vdekje prurëse. Dhe i përmendëm si problemet më të shpeshta që lidhen me sistemin nervor janë dhimbjet e kokës, tronditjet, alivanosja, dëmtimi palcës kurrizore, epilepsia, migrena, skleroza shumëfisht dhe meningjiti. Dhe në fund thamë pra se duhet të kemi kujdes nga zhurma, nga shikimin dhe televizor për orë të tëra, nga alkoholi, duhani dhe drogat, pra të gjitha këto e dëmtojnë rënd sistemin nervor. Në fund i keni disa pyetje, të cilat i gjeni edhe në librin bazë të biologjisë të klasës së 7. Pyetjet janë këto. Pyetja e parë, përcakto disa nga sëmundjet e sistemit nervor. Pyetja e dytë, cilat janë shkaqet e paralizës trunore? Pyetja e tretë, përshkruaj sëmundjen e epilepsisë. Pyetja e katërt, pse shkaktohet skleroza e shumëfisht? Si dhe pyetja e fundit, shpjego pasojat e meningjitit. Uroj ta keni kuptuar njësinë mësimore, faleminderit për vëmendjen tuaj.